Një ditë pas fillimit të bashkëpunimit të dy ish-kryeministrave Branko Crvenkovskit dhe Lupqo Gjergjevskit, me qëndrim është paraqitur edhe lideri i vëmëror të PMN-s dhe kryeministri Nikola Gruevski. Një foto sa 1000 fjalë, kështu kryeministri Nikola Gruevski e ka komentuar fillimin e bashkëpunimit të dy oponentëve të tij, tashmë kryesor, Crvenkovskit dhe Gjergjevskit. Ja utro pogled na fenda slika na eden neven vesnik. Unë në mëngjes e pash një fotografi në balinën e një të përditshme ku ishin fotografuar të dy bashkë duke shtrënguar duart. Sigurisht se ka qenë ndonjë fotosesion special ku shohim një fytyrë të lumtur dhe një njeri të pikluar. I lumtur i ka ndonjë shpresë se kjo do ta kthejë në politik, pasi është jashta prej disa vitesh. I pikluar i mendoj se në një mënyrë është i vetëdijshëm se kjo nuk do t'i ndihmoj që mos ta mbaroj karrierën në mënyrë katastrofale, edhe pse tenton ta parandaloj atë. Kryeministri Gruevski tha se dy oponentet e tij janë në krizë për pushtet dhe se shteti nuk është në krizë, ashtu siç deklaruan një ditë më parë Gjergjevski dhe Crvenkovski. Kryeministri madje tha se është nder për të që të ketë përballë dy persona të cilët i ka dënuar populli. Deklaruan se shteti është në krizë dhe për atë arsye bashkohen, bëjnë një koalicion jo parimor. Në fakt ata vetë janë në krizë. Problemi është kriza e tyre, kriza për pushtet, kriza për fuqi, kriza për koltuk. Kriza për atë që qytetarët ja dhanë, e keq përdorën dhe qytetarët ja morën. Kjo është kriza e tyre. Mua më vjen mirë që jam në anën e kundër të këtyre dy personave dhe vlerave të tyre, që jam përballë nga vlerat e tyre dhe do të ishte nder që në periudhën e ardhshme të jem në ballë të qytetarëve të cilët njëri do t'i tregojnë se nuk ka kthim prapa, kurse tjetrin do ta dërgojnë tek i pari. Dy rivalet e përbetuar Branko Crvenkovski dhe Lupqo Gjergjevski djedhe zyrtarisht shtrënguan duart njëri tjetrit dhe filluan bashkëpunimin për siç thanë rrëzimin e qeverisë udhëhequr nga Nikola Gruevski.